Në ditën e dytë të qëndrimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, presidenti i Republikës Bujar Nishani ka zhvilluar vizita në institucionet fetare të Detroitit. Në këto vizita kanë qenë të pranishëm edhe krerët e bashkive ku ndodhen këto institucione. Në fjalën e tij, Nishani ka vlerësuar rolin e diasporës shqiptare të Amerikës. Dëshiroj të ndaj me ju respektin më të madh, ndërsi për diasporën shqiptare. Veçanërisht diasporën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kudo ku është, për mbajtjen gjithmonë lart emrit të shqiptarit, për mbajtjen gjithmonë gjatë të gjuhës sonë të bukur, gjuhës shqipe, për mbajtjen gjithmonë lart dhe krenar të flamurit tonë kombëtar, për mbajtjen gjithmonë ndezur të shqiptarisë, për mbajtjen gjithmonë vallart të traditave, të zakoneve, të kulturës, ju jam mirë njohës. Unë dëshiroj sot të bëj homazh të gjithë atyre famulltarëve shqiptarë, të cilët jetën dhe veprën e tyre ja kushtuan jo vetëm çështjes së besimit, çështjes së fesë, por dhe çështjes së madhe kombëtare. Në mesazhin drejtuar kryebashkiakëve të pranishëm, presidenti Nishani falenderoi ata për atmosferën mikpritëse dhe mjedisin miqësor që i kanë ofruar shqiptarëve të ardhur si emigrantë në qytetet e tyre, të cilët kanë bërë të mundur integrimin e tyre të plotë në shoqërinë dhe jetën amerikane. Të gjithë drejtuesit fetare dhe në emër të besimtarve shprehën falënderimet ndaj Nishanit për dekorimin e institucioneve të tyre dhe vlerësuan këtë akt si një njohje të punës dhe ndihmës së tyre për Shqipërinë dhe shqiptarët nga ana e shtetit am. Kryetari i bashkisë së Harper Woods, zoti Kenneth Pointer, i pranishën me qendrën islame shqiptare. Në emër të këshillit të qytetit i dorëzoi presidentit Nishani një proklamatë nderi për shërbimin e shtuar për Shqipërinë dhe shqiptarët.